përberje. Prandaj unë besoj që kjo është pika 3 që notova. Zgjedhjet me 51%, neve na i rrëzojnë këto secilën hipotezë ose mendimet tona të argumentume që në këtë dikaster s'ka pas asnjë lëvizje përpara. Prandaj unë besoj që nuk qëndron kjo sepse diçka s'është në rregull kur qytetarët i dhonë gjithë ato vota. Shkojmë batutje tek emrat e ri, se këtu ma shkurt po i bijmë, vetëm tek emrat e ri në qeveri. Unë menoj që dy emra që i përmendet ju sot, në fakt që kanë qenë propozum ai për administratën se zgaboj dhe digitalizim, si quhej ajo, ose mos e ngatrova emrin e asoj ministrisë, që ishte Miniera. Jo, ky po, këshilltari i Kurtit. Inovacion. Unë edhe zotin Fatmir Spahiu, edhe këtë zotëriu nuk besoj që i ndran sepse Edhe Fatmir Spahiu? nuk e ndran asnjërin prej tyre për mendimin tim, edhe ma pak ka arsye mu ndru, sepse këta emra hynë si emra tri në tregun e, si tham, qeverisës, prandaj nuk besoj, ma para do të ketë lëvizje ndërmjet emrave që kanë qenë, se sa tek ta, unë të paktën është edhe logjika e tillë. Tek vëmendja që ta kolegu zoti Kurti nuk e ka problem me emra, sepse ai do të jetë qendër të vëmendjes. Në fakt, unë nuk e shoh ashtu, unë e shoh të kundërtën. Për dallim ndoshta prej qeverisë Thaqe dhe prej qeverive zotit Haradinaj e qeverisë për atë njerëzve të krahut luftës, të cilët e kanë pas edhe atë, si tham, atë mveshjen prej si krahi luftës. Këto qeverit tjera, qofte Abdullah Hotit, qofte, ka qenë e shkurt, qofte zotit Isa Mustafa, këto janë qeveri të cilat realisht secili emër i përveçëm ka rëndësi dhe secili emër i përveçëm do të jap llogari. Prandaj, se ka fuqi në popull me elektorat zoti Kurti po, por nuk do të thotë që qeveria të respektivisht emrat e ministrave të tij nuk kanë rëndësi. Kanë rëndësi edhe shumë, dhe unë besoj që aty që kemi diskutuar, sepse edhe unë pajtohem se ka pas ngecje në qeveri ti, por qytetarët megjithatë i kanë dhënë gjithë të vota dhe në shpresoj shumë që kanë reflektuar, kanë bërë analizat me filta dhe sa ta kanë munduar me mot prap. Emrat patjetër kanë rëndësi, emrat patjetër kanë rëndësi, po të njoft profilin politik të zotit Kurti, si lider që është kështu. Pastaj mbështetjen që ka marrë vota në zgjedhjet e fundit, unë besoj që për të shumë e rëndësishme që ai të jetë një kryeministër i fuqishëm, vetë me bazë elektorale, për emra nuk është që ka mu prish ai me dikon aty sot bën këtë dhe tjetri, që aty është krejt poenta. Sepse ka dhe votën zoni Hajdari e përmendi 51% ja garanton këtë komoditet, këtë luks, që të lozë aty edhe me emra. Ai e ka monopolin aty edhe ai është ai që vendos edhe si profil politik edhe si çdo gjë tjetër. Në vendimare, po unë po ripërsëris për ta mbrojtur mendimin tim. E pret punë në shumë dimensione zotin Kurti, e pret tek kjo marrëveshje sfundit e bordit paqes, e presin shumë sfida dhe unë nuk besoj që ka komoditetin veç mi vendos disa emra. Bordi paqes e vetmja punë është ratifikimi i marrëveshjes ndërkombëtare.